Festa e misis për 4 netresht pritet të gjelëroj Gjirokastrën duke tërhequr banor të moshave të ndryshme, por edhe turist që vizitojnë qytetin e Gurt. Këngëtar, grupe dhe DJ të mirë njohur do të performojnë në zonën muzeale duke sjell ritmet e muzikës shqiptare dhe të huaj. Për 4 ditë resht, në sheshin e Çerçizit, vjen festa e miqësisë. Çdo turist i huaj dhe vendas do shijojë muzikë, argëtim dhe shumë gjyra. Ju mirpresim në Gjirokastër. Aktivitetet e tilla i shtojnë qytetit tonë të Gurt më shumë vlera, më shumë gjallëri. Këngëtar të shumë do të ndezin atmosferën në festën e miqësisë. Un jam një Gjirokastër, një gjysma ime është nga Gjirokastra, edhe është domethënë kam përshtypjen që do jetë një pjesë ime gjithmonë si në shtëpi në Gjirokastër. Ndihem shumë mirë, por më tepër që kam qenë pjesë edhe një pas pandemisë të promovimit të Gjirokastrës. Më vjen shumë mirë, kam parë që Gjirokastra ka qenë goxha në radar të turizmit këtë vit. Edhe uroj që mos jetë vetëm për këtë vit, po uroj që të jetë gjithmonë më mirë sepse Gjirokastra meriton. Kanë qenë të shumta aktivitetet kulturore të zhvilluara përgjatë sezonit turistik të verës në Gjirokastër, ndërsa këtë vit qyteti i Gurt ka regjistruar numrin më të lartë të vizitorëve me mbi 200.000 turistë.